Komuniteti Rom i zonës së Fushkrujës, me një popullsi për rreth 1300 banor, është në një nivel tepër të urit arsimor. Ndonë se ka disa kohë që ka lindur në mënyrë të veçantë, kujdesi për fëmijët Rom për t'i arsimuar, sërish gjendja tyre është mjaft alarmante dhe kjo për faktin se megjithëse ka mjaft nxënës që kanë mbaruar disa klasë shkolle, nuk dinë as të shkruajnë dhe as të lexojnë. Dhe natyrisht lind pyetja, se si është e mundur që këta fëmijë, ndonëse nuk dinë shkrim e këndim, kanë arritur deri në klasat e larta të ciklit të 9 vjeçar. Këtë vit shumica e tyre nuk kanë shkuar në shkollë dhe kur pyeten, ata thonë se nuk kanë libra, ndërsa prindërit e tyre thonë se nuk kemi mundësi për bukë dhe jo të blejmë libra. Megjithëse është deklaruar nga qeveria Rama se librat për këtë shtresë shoqërore do të jenë falas, e kështu një pjesë e madhe e fëmijëve Rom ende në rrugëve. S'kena pare, s'kena libra, asë në mësoni, asë gjo. Nuk në tonë atje, s'ka para me blek shu libra. Për qarë, me që se s'kemi asë ndim, asë gjo, lek nuk kemi, librat nuk ne japim pa lek. Asë din me shkujtë dhe emrin e vetë.